Përshëndetje të dashur dëgjues, ju përshëndesim. Si gjithmonë jemi në lartësinë tuaj në 135.5. Radio Drums, radioja juaj, por çdo kemi sot në këtë emision live i vetmi i papërsërishmi, ai eroi kombëtar dhe ndërkombëtar, ai që nuk des kur, Gjat Temja. Ne mos vaj të mua, Dima. Po pse Kristi Fortu, çka keni? Ju dëgjon njëri a çka? Jo, keni frikë? Jo. Po çka? Radio dhe thjesht për dëgjuesit që janë nëpër makina. Po pse nuk na dëgjojnë ata në radio? Më nga vajo. Mirë se erdhe Gjat Temja. Jemi në kohë luftrash të nderuar dëgjues. Mos harojmë datën 9 maj. Fitimin e rusizmit. Dita e fitores mbi nazizmin. Po, dhe për më tepër ne kemi ftuar një njerëz që ka jetuar në atë kohë. Po, do jetoj edhe në shumë kohë të tjera. Ashtu është. Bile Putin kishte shpallur edhe fest datën 9 maj, do më thënë pas invazionit që patën ata në Ukrainë, por nuk arritën dot, kështu që Gjat Temja. Jo, në shkojë. Në 9 maj nuk e ka vendosë Putini. E Putini s'kishe lerë fare ma tëre, a vërstisht, këmë tona pa jo. Po, këshu në shi, sepse realishte atë e vendosi shoku Stalin. Stalin. Kur rrimne në Berlin, i shqipen Gjermanë si lopër për para, kam qenë me Sovjetik të në tëre. E dhe me Sovjetik? Dhe me Sovjetik, kam qenë. Parzan, në këte, vaj që luftova me Sovjetik të. Unë, për 2 metra më ka shpëtoj të leri. Për 2 metra? Për 2 metra, sa do rrëzja, unë afi, këmë tonë arru vëra vetën. Vëra vetën e këtëri? Ose me se akte vëra në presion, i thashtë me pistoletën vëri vetën, se s'ke ku të shkosh, kjo është e vërteta. Dhe në shdo në të maj, unë jam... Në Moskë. Në Moskë. Po si shkoj vizita në Moskë, nga thoni pak, nga tregoni pak, jemi shumë të interesuar. Nga shi, kjo është e vërteta e pata qik të vështirë. Me kishe situatë lufte, Rusia, me thënë, i ka rrirë Ukrajines. Ta është nga shi që të shkoj unë atje, bela e madhe. Se kësa i thonë arti, Djema, fshati dijet Ludmila kryet. Ludmila, kush është Ludmila? Vërdjema. Ata njini Gjat Temja njëve... Një furë buke do, dy furë buke do të anë. Këtë dini të mamë. Unë në bashkimë sovjetike kam patur emin Temesov. Temesov? Temesov. Edhe kam qenë pilotun. Edhe bëjsh parada 1150. Bëjsh parada, ishte 5 vjetëri. I fitores minazizmit. Aty shoku Stalin, këta të tjerët me ratë. Reshtuar aty. Edhe kalonit të skuadrilet me avion. Avion? Unë e fëpë, shkëput shana ata, fëpë me rëplant, edhe më në sheshin e kujtë në të majtë të shura, këte e majtas, kështë një senafor atje. Po. Këri një autobus një kujtë. Edhe, është dalën në Siprit, me rëplant, fëpë, në nurtë. A, thashtë e futët poshtë? Në nurtë. Në nurtë, 5 cm këteja kolone urus, 5 cm këteja prekë shëroplani. E, kuptaj. Dolla unë. Jemi në 135.5 me Gjat Temja, rubrika e prallave. Qa prallash? Qa prallash? I thënë të vërteta? Jo, temë që pas Gjat Temjes do kemi prallë. Edhe, sa dalë ati unë, tërshesh i kujtë, ushtria, që përtas në ta, ata, Temesov, ti je bota, përtisi për mua. Ta, lini pike lotit kaqë. Se në besojsh, nuk ishte pilot që me rguzimin të futësht në të, në urë. 1035.5, po i... Jo, në nur, jo 1035.5. Edhe, na ty, mua më shpallën, heroi i popullit i Republikave Socialiste Sovjetike. Më kjo është një arritje, por nuk në tha si shkoj me Ludmilën, Ludmila. A, Ludmila. Ludmila ishte qupa një generali të lartë. Onë ma tere kesh... E kuptojmë. Të me shie mua, apo të shie aeroplanin tim? E imagino ti, kupton apo jo, që randa shuri keq me mua, Ludmila. Më thotë mua, Temesov, unë lubju shumë ty, tha. Si? Lubju shumë. Lubju? Të dua shumë, rësisht. Mi tha që mund të me dua që tash. Po, unë e fillim dua dheun, i tash unë. Takor, ta jo, ta shtë ngellet në dheun, ma lërë mua. Takor. Në zemë në dheun, të tjera që kështë pra dheun. E mirë, vinte kjo të fush aeroplanve. Aman, thoshtë mua e kam fiksim të shikoj aeroplanin tëndë. Shoni aeroplanë ati. Aeroplani, se nashi që ta meni vesh ju. Pa. Kër në grisha në skuadrilje unë, kër lëftoni me Gjerman, grishim 3, 4,
Po dhe me dysh, këto s'ka dy. Sa ngrishim ne, unë shkëpuca dhe nuk ish i erman të më kapte mua më rëtlan. Nga u shduk, thoshin. Për mua. 35.5. Edhe kam rezuar unë atëre 600-700 aeroplan i erman. Po po, në ajo fluvate. Fluvlate, kjo e Gjermania. E kuptojmë, e kuptojmë. Edhe mua më vun pseudonimin Fantazma e Moskës. Fantazma e Moskës. Jemi në 1035.5, por na ka umbur Ludmila. Është umbur Ludmila. Ka umbur Ludmila gjatë me. Ne kemi 2 orë që të pyes. Ai ka 2. Një sekondë, një sekondë. Ludmila na shi, ishte dashnoria ime. E dashuroj se u dha me zemër. Së më kjo llafi dashnorë. Edhe merr shokun Enver telefon të mua. O teme, të këshu i do qëmë, rësisht, i thënë e shqipë. Edhe më thotë mua të këthesh në atë dhe, të prishe që aty thamë, në ata. Edhe i them unë, o Ludmila, me thotë edhe kjo. I thash unë të iki, me pritë tha jo, i vati floktore, regullë i flokët. Kërë të fje kjo, me gjenë mua me qanta të kurizun. Po të shkoshti më thotë mua, të iki thash Shqipëri. Unë të thashë, më shkoti regullar që lokët kotë. E të leshojë ta një të qajrë ordiale. Qa joje, qa une, qam të dy tokë një here. Na, ndej, une, ndreqe. Një 35.5. Jor, jo, erën, Shqiprit, Tiran. A, në vërë, po. Po nuk e dija që, pa dashje, Ludmila kështë e gelusht azan. Kështë e pjellur, kështë e pjellur një djallë. Ua. Ja kështë e vënë emin të Pelenov. Të Pelenov? Në derin tim, të Pelenov. Pelenov. Dhe kështë e ipu në Ukrajin, kështë e zbitu në Ukrajin, kjo. Po... Se në Ukrajin a që kjo. E kuptojmë. Dhe djallim! Êshtë aji që sot i thonë Fantazma e Kievit. U, aji që ka rëzuar në bitë 32 avion rus. Pilar. U gjithë kush është Fantazma e Kievit këtu në 1035.5. E dhe putinë në të takuar në këpo ka që... Tëlla fosë. Sa da beta i të takoj ty? U ishë aty në parada i, në shirë, në ndëmaja. Ishë aty aji, sa më pa mua, u lëshua në lotë. A, o te me ta se... Nuk e prisë e mendja që të shkonja unë. E këta. E të lëshua në prerë i në tim, ja kështu. Pa qante. I dridh shkë dora, u qante, një prerë. E kuptonë. Po vërtet gjatë e me tani, do në tregosh pak se si do shkoj historia e luftës, sepse jemi vërtet... Na shi kam dhe në tri variante për Putinin. Troqa vëmënde është, jep dore i kënje. Nuk ka shuta, jam... Pa, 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 pa. I thashu atëre këtyre agentëve të tjerë, se agentura gjitha... Pa, e kuptonë. I thashu në me helmim, o me aksident të mobilistik, ose me atetat. Si që ishë në ato për shokun e verit, është futja në Putinit edhe... E kjo është e vetë nësi. Të i ka tre alternativa, kam venun. Si do shkoj, sepse po na vjen radha dhe ne me sa po kuptojmë gjatë teme. Kujtëneve? Ne shqiptarve, Shqipëriz, do na vjen radha e lukëseve. E rufean haleo që ala vozje tjetë. Ishim me gjatë teme në 1035.5. Barua, mo? Barua, e mbyllëm. Po si me thate se mora dhe kapelen, këte kam pasur, ke bashkuse tik të kapele. Kapelen e bashkë... Kjo kapele është kapele historike. Qëfar historie mban kjo kapele, na i tregoni pak? Kur isha pilot atjere, të mesov. O, po! Kjo është kapele, ja? Kjo, kjo, ja, yli sovjetik lartë. E pra... Unë e sola Shqipëri që e bën partizan pas ta. Ishi me gjatëm edhe me yllin sovjetik, si kërish folëm edhe për Ludmilën, dashurin e par dhe të vetme ndoshta. Jo e vetme, jo nga dashurin. 35. Radio Zdom, së radio e a juaj. Falim në ndoqët. Rafshin që na që më nëftuat e rapa që huaj.